Sektori për punë të brendshme në Tetov këtyre ditëve të fundit ka zbardhur 8 vjedhje të rënda, të cilat janë kryer gjatë muajit prill dhe qershor, në më shumë fshatra të Tetovës si në Odër, Poroj, Trebosh dhe Pallatic. Për kryerje në këtyre vjedhjeve janë të dyshuar dy tetovar, njëri i moshës 22 vjeçare dhe tjetri i moshës 39 vjeçare, të cilët do të përballen me padi adekuate. Dy të dyshuarit sipas policisë gjatorëve të natës kanë plaçkitur në shtëpi me hapjen e dyerve me dhunë. Me shpejtësi kanë hyrë brenda, kanë marrë kryesisht para, ardhë dhe bijuteri, teknik të bardhë dhe më pastaj janë larguar. Një pjesë e sendeve të vjedhura janë gjetur dhe u janë kthyer pronarve. Sipas policisë, dy të dyshuarit edhe muajin e kaluar janë akuzuar për vjedhje tjera në rajonin e Tetovës.